Shqipëria afirmosi sot marve... Pas Shqipërisë dhe Kosova është në bisedime me Turqin për blerjen e dronëve Bayraktar. ATV-ja ka mësuar nga burime jo zyrtare se ushtria e Kosovës së shpejti mund të pajiset me dy dronë të tillë. Megjithatë, në Ministrinë e Punëve të Brendshme e në atë të mbrojtjes nuk japin asnjë informat. As deputetët e Kuvendit të Kosovës, të cilët së fundmi qëndruan në Turqi dhe u takuan me presidentin e këtij shteti, Recep Tayyip Erdogan, nuk japin detaje, edhe pse thonë se në takimet që patën, folën edhe për dronët. Sigurisht që në gjitha takimet e tona kemi kërkuar mbështetjet e fuqishme për Kosovën edhe në fushën e sigurisë, ku nuk është të lënë pa u përmendur edhe pjesa e dronëve për Bayraktarëve. Sigurisht që siç e dim ne, Turqia është një mbështetës i madh i Kosovës në kohën e luftës, në kohën e shtetëndërtimit. Ndërsa, deputeti i lëvizjes vetëvendosje Visar Korenica tha se nuk i lejohet të ndaj me publikun informacione për këtë çështje. Turqia e ka mbështet Kosovën ushtarakisht që nga fillimi. Është një prej shteteve që e mbështet Kosovën fuqishëm dhe sa i përket pajisjeve luftarake, qoftë edhe për dronë, janë çështje që kryhen midis dy shtetit. Mundësia e blerjes së dronëve Bayraktar është përmendur edhe më herët nga zyrtarë të institucioneve të Kosovës, por nuk janë dhënë detaje, madje as për çmimin. Megjithatë, nëse merret si referencë çmimi një Bayraktari TB2 me të cilin është furnizuar Ukraina, një dron i tillë llogaritet të kushtojë rreth 5 milion euro.